Nëse i ka denoncuar fort dhe publikisht, edhe 2 vjet më parë, masakrën e konsumuar në Jal, kur qeveria e Berishës sulmoi me fadromat dhe policinë e saj pronët e banorëve të fshatit Vuno Timarës. Edhe 2 vjet më parë qeveria bëri veshin e shurdhër dhe me arrogancë vijoi pa hezitim ofensivën e saj, duke shkatruar pronat dhe duke shtypur qytetarët në Jal. Qeveria e Berishës sulmoi këto pronë me një egërsi të padëgjuar, sepse interesat e ngushta klienteliste dhe korruptive e udhëhoqin për ta bërë këtë gjë. Sot gjithçka që LSI bëri publike 2 vjet më parë është vërtetuar qartë dhe problemi është bërë qartësisht kritik, sepse korrupsioni i lartë qeveritar që shkon deri te kryeministri, dhe kjo është provuar pa asnjë ekuivok edhe në raportin investigues të panelit inspektues të Bankës Botërore, është tashmë një realitet. Çdo lloj shpjegimi nga ana e ministrit përkatës është pa asnjë vlerë, gjithashtu pa asnjë vlerë është edhe çdo lloj shpjegimi nga Tirana i po këtij ministri, ndërkohë që realitetet atje në Jal janë krejtësisht ndryshe dhe ministri do ta kishte absolutisht të pamundur të përballej dot me banorët dhe çështjet që janë konsumuar në Jal. Çdo lloj shpjegimi i ministrit përmbyset sepse Banka Botërore ndërmori një masë shumë të fortë ndaj këtij projekti, projekti të shpërdoruar, duke pëzulluar këtë projekt, sepse në vend që ai të ishte një projekt që do ndikonte pozitivisht në zonën e Bregdetit, ai krijoi kaos, pasiguri, mosbesim dhe dëshpërim në të gjithë komunitetin e zonave trajtuara nga projekti, në të kundër të plot me qëllimin e tij. Në këtë situatë skandaloze dhe të paprecedent, me të cilën është katandisur projekti i Bankës Botërore të Bregdetit, dhe roli tërësisht negativ, abuziv dhe me gjyrim të fort korruptiv të koordinatorit Maltezi, hapi i parë i reflektimit është dorëheqja e Maltezit. Në rast se kjo nuk ndodh, atëherë kryeministri Berisha do duhet në mënyrë të menjëhershme të ushtrojë të gjitha përgjegjësitë e tij shtetërore dhe të shkarkojë në mënyrë të menjëhershme Maltezin, si dhe ai, qeveria, stafi dhe gjithçka që ka lidhje me këtë projekt në varësitë të kryeministrit të vijë në dispozicion për të sqaruar e zgjidhur këtë skandal të qeverisë tij. Gjithashtu, Berisha duhet të evidentojë qartë me saktësi deri më një të gjithë dëmtimin abuziv dhe të palikshëm ndaj pronave të banorëve të Jalit dhe të marrë masat më njëherëshme konkrete për çdëmtimin deri në një të tyre. Kështu deklarata për shtypjen e kishim lidhur me këtë skandal shumë të madh të fundit të qeverisë Berisha tashmë të ndërkombëtarizuar. Në një pyetje ka? Jashtë kësaj, a keni një reagim ditë me votimin që bëmë brëndë në kështë bashkjaftë të rëzbëhet me dashkë Tiranës? Sigurisht që kemi. Dje qytetarët e Tiranës, të cilët kanë pasur mundësi të ndjekin për herë të parë mbas kaq vitesh seancën në cilën u diskutua për miratimin e buxhetit të bashkisë Tiranës, u përballën me një kryetar bashkie arrogant, i cili deklaroi haptas që në minutën e parë të diskutimit të tij se nuk negocion as i shifër, nuk pranon të diskutoj asgjë për buxhetin e tij, dhe përfundimisht të gjithë qytetarët kuptuan që para më ky nuk është buxheti i qytetarëve, por është buxheti i tij personal. Gjithashtu, po dje qytetarët e Tiranës u përballën dhe me një fakt tjetër shumë të rëndë, sepse pa një kryetar bashkie, kryetar partie një herëzi, i cili përjashtonte deputetët e tij para do kohësh, sepse transferonin vota për të zgjedhur presidentin e Republikës, mbrëm tentoi nëpërmjet një tentative manipulative të përdorte të njëjtin skenar, pra të blinde vota në të djathtë për të kaluar buxhetin e tij abuziv dhe korruptiv. Për ironi të fatit, edhe mënyra se si u tentua të konsumojë ky manipulim nëpërmjet votimit të drejtë për drejtë të këtij kryetari që bënte edhe këto siç dhe sekretarin e numërusin e votave, për ata që kanë memorie dhe që kanë kujtuar sadopak teatrin kombëtar shqiptar, kujtojnë që ky ishte një lloj numërimi që Rama e kreu në stilin Alla Arturo Ui, kur votoi për trusin e Luli Lakrës, e ku të gjithë votonin në presion dhe me imponimin e dhunës dhe të korrupsionit klientelist. Por realisht kishte 28 persona pronë. Faktin, më falni, ju thash, Arturo Vija mund të mbronte edhe 48 kartona pro.
Këshilli Bashkiak, ka procedurën e tij të votimit. Sekretarin e cila kryen votimin, numëron votimin dhe shpall votat. Nuk është Edi Rama që dhe numëron dhe miraton dhe nxjerr rezultatet e këshillit të votimit. Më vjen keq, po kjo diktaturë që Edi Rama do të stabilizojë është për të, po nuk është për ligjin. Faleminderit.